Se ja ka njësë me ardhën një këna ndimu, s'ka me ujna, me bukë, me gjithëso, me tesa, pa ndryshime të ketë ka pak sa ma. Nuk janë të na ndimu sa duhet komunja ma ispari, dhe të srefe me ne pasru rrugë, me ne përpun kontinjeret, edhe se në kanë premtuar shumë para 3 mujve, po kur gjo s'kanë bënë. Rrugën me spore këna shtru në pi 2 kilometra e gjinës me parat e fshatarëve. Si qytetar e Serbijës, kur kush i qupi nëse për Serbijës me arme në thonën që këtë rrugë e keni shtruun, e më në falemderu, e në premtun që dhe jafshtrujmë me të sane, keme dhe shka ma kurdzon. Të sot s'kena kurdzon. E në në venë keq këta që i kemi shpive veta, për në që kena faj kurdzon, në me në ndimet e tona, jinë të i bënë se në kena i këtë në vetë. Veç mbeturinave që i përmandet, a keni do një tjetër pengesë? Po pengesë ne kanë më në fushën vina. Bërloke ka arët janë të mushta me shishe, me qebe, me gjithë ka nuk mund të heshtë në përara, pa i pastru. Po a vjen kompania Moravita, vinë me pastrua? Po vinë me i manin i mlidhë që sot si pritme, ata vinë, ama kur që në tekët, me në tekme. Ama si që se duhet në ata me ardhën me pastruën, ja. Ama ata për pastruën vetë rrugën, në një tyben për din, a kanë pastruën në pararat, për parave që kime prekulica, jam konë për një 2 javën e poshtë, me prekulica, mund të mirë vetë shishe sa ka. Kamion mund. Të në ashtë, e dita nuk i WC, nuk kanë nunë për këta. Një mëjme në për shpija i quajmi. Për ata të vjen komisioni për vrojët në thonë mos i lion ju me hina për shtëpia me hina, ati se të bëni dhe smuje në diska. A vetë nuk i nuj. Të edhe a gjithë autobus diki pas, ati s'ka të gjëminja për me falë me hina të jamë nuk ka kampë. Gojle e madhe, po s'po kam qa mi bon, me një mu sa po mund, po një mu që kërë donatorët e jashtë me humanistët që kërë zotë i dhe vërshnet. Në që një mujnë, që ka kush me një mu, se valla keqe. Dhe një problema kene, jo, se fshatë, jo? Jo. Se janë kalabalëke për me sënë, ka së më në ronë, a dishka s'kom një. Problem në shka jam më reja, me vedja të shka jo kështa më. Po ne kemi për detyrë të informojmë të refugjatët të cilët vinë nga lindja e mesme për procedurën kur ata hyjnë në shtetin e Serbisë, për procedurën për marrjen e dokumenteve dhe jemi të detyruar të informojmë ata se kanë autobuza falas, të cilët i transportojnë deri në qendrën për pranim në Preshevë. Dhe sa herë në ditë kanë autobusat? Autobuzat fillojnë punën prej mëngjesi që nga ora 7 e deri në ora 11 në mbrëmje. Dhe kjo në varet prej numrit të refugjatëve? Po, në varet zakonisht nga numri refugjatëve, kur ata arrin, zakonisht ata vinë me trena, me autobuza, por ka edhe ata që vinë ndonjëherë me taksi. Kështu që nuk e dim saktë kur arrin, por ne jemi në gatishmëri prej ora 7 e mëngjesi deri në ora 11 e mbrëmjes. Dhe sa vullnetari një vetëm kënë në taksi? 12 në 2 ndrime, 6 paraditet dhe 6 mazdi.